gjike cili kundërshtar me gabu. Në fakt, kështë se mund shtoj dishka është e, viktimat më të mëdhanë këtë mes janë unë qytetarët sërbë të, të pjesës veriu të cilët në vazhdimësi po vazhdojnë edhe me tutje të keqë përdorën për interesat të sërbis, në këtë rast presidentit të sërbis, por asësi për, për interesat tyre, pra, për interes të sërbëve të a, që jetojnë atje. Unë mendoj ndoj se shblokimi situatës do të bëhet me veprime politike, jo me veprime uh, mm. të forsave të sigurisë dhe edhe në kaluare nëse nuk ka pas reagime pas arrestimeve që o përmenden, është sepse dikush i ka dërguar një mesaj të qartë vëqicit atje që ti nuk duhet të reagosh. Dhe e njejta do të ndohë edhe tani. Nëse vëqici merë një mesaj të qartë, se kjo qështje i takon Kosovës, se ata jenë përgjets për të garantuar dhe për të asiguruar në këtë rast edhe levizin e lirë, vëqi do të gjenjë një mënyrë, është mm. problemi ti, se se e gjenaj, për të tërhequr. Për ndryshe në saj, nuk e merë një mesaj të qartë, do të vazhdoj një gjë e tilë, dhe do të detyrohen të dyja palën në këtë rast, këtë rast edhe ne do të detyrohemi të ulimi në tavolinën e bisedimeve për të gjetur zhjithen. Por, ajo që ka unë po këmgull të them, ërse nëse, dhe unë me se do të ulimi në tavolinën e e bisedime, por nuk duhet të diskutuat për këtë problem. Ky është vetëm një pjesë e mozaiku të problemit madhë. Duhet të insistohet, të bisedohet dhe të gjindet zgjidja për problemin përfundimtar që e kemi. Po, dhe kjo të shkë... Letë të shërbej si shkasi. Po, po, kjo